çfarë ndjesish të jep kur shikon personazhe publike ose jo që puthen në bus me fëmijët e tyre ose nga ana tjetër VIP-at me prindrit e tyre? A është diçka krejt normale për ty me e pa, me e këqyr? Po njerëzit kanë mendime ndryshme. Unë personalisht mendoj që nuk është në rregull. Mendoj që shoqëria ka disa konvenca dhe këto konvenca janë vjetra pa aq sa është njerëzimi, fillon fakti që vlla motra nuk duhet flenë në të njëjtin shtrat, pastaj kur rriten pak duhet të dalin në dhoma të ndryshme, nuk duhet pastaj e njëjta vlen edhe me prindrit, duke u rritur. Unë nuk mendoj që ka diçka të keqe në qëllime, por këto konvenca duhet të ruaj, por edhe nëse fillojmë të shkelin kufirin e këtyre konvencave, hapim derën për diçka që pastaj mund të jetë problematik. Mendon që ka të bëjë më së shumti me kulturën e çdo shoqërie, me mendësinë e çdo shoqërie, emancipimin ose jo të një shoqërie? Thuhet gjithmonë se vetëm shqiptarët i bëjnë, por ndërkohë edhe Victoria Beckham e David Beckham shpesh janë masakruar online sepse kanë puthur fëmijët e tyre dhe i kanë dar mediat sociale. Pra nuk është një fenomen vetëm tipik shqiptar, po them, apo me menu që është ballkanik. Edhe juet ndërkombëtar shumë herë masakrohen se puthin në bus fëmijët e tyre. Nuk mendoj se kjo ka të bëjë me emancipimin, thjesht për aq sa të ekzistojë njerëzimi, do kenë njerëz që do jenë shumë konservativ në bindjet e tyre dhe do ketë disa të tjerë, cilët do të mendojnë se duhet shtyr limitet e asaj që ka është e pranueshme. Unë jam njëtar i asaj që duhet shtyr disa limite, por në disa pika jam konservativ dhe në kjo është njëra prej tyre. Unë mendoj që dhe mes du të ketë një loj, du të ruaj me atë konvencën që babai du të jetë i kujdesshëm kur e puth vajzën, mami kur e puth çunin e rritur sidomos, dhe du të ka, do të thotë aty, du të ketë disa limite që ne i kemi trajtuar me shekuj dhe nuk menoj se tani në emër të një ideje snobe këto duhet të ndryshojnë. Këto janë ide snobe për menim. Pra ti koncepton si ide snob? Janë ide snobë. Njerëzit kanë të drejtë, kanë të drejtë. Unë nuk mendoj që ka diçka të keqe aty, do të thotë që ka seksualitet, sku që mendojnë disa. Nuk ka gjëra të tilla, do të është absurde të mendohet që ka diçka të tillë. Ajo është gjë shumë e sëmurë, vishë të mendohet. Por me gjitha të si konvencë, mendoj që konservativ janë këtë rast të gjëja më e duhur, ndërsa ideja të shkyrë kimitet është tjeshtë snobizm. Tani unë e di që ti je gentil edhe me që kemi tre goca në studio, po të respektova edhe për shkak distancës, po zhvendosem pak me gocat në studio. Fiori, çfarë ndjesish, është një limit personal apo është më i gjerë se kaq? Do duhet personi ta vendos, sepse edhe në studime ndërkombëtare, analiza psikologjike, do më korrigjosh më vonë, thonë që është zgjedhje e prindrit, por nga ana tjetër, momenti që ato bëhen publik, bëhen edhe pjesë e diskutimit publik. Mendon që ka limite, do duhet të ndryshojë individi apo gjithë shoqëria mendsin? Jo, personalisht mua nuk e sa më duket diçka fort e keqe, shumë, sepse edhe un kam një nip edhe e kam bërë këtë gjë, por gjithmonë jo të jetë egzageruar, mendoj. Çfarë është egzageruar për ty, po, për shembull? Po, egzageruar që një jam dy duke u puthur, apo të paktën në një emision siç është Big Brotheri, që ne kemi parë puthjen e Semit edhe puthjen e Ilirit me vajzën e vetë. Të dyja këto raste të duken të egzageruara? Më duken një çik, sepse në televizor dihet se si funksionon. Ka njerëz për shembull që janë mendje mbyllur, ka njerëz që janë mendje hapur, që e mendojnë ndryshe këtë gjë. Kështu që besoj por ama unë duhet të ndryj ndjenjat e mia duke menduar se çfarë mendon shoqëria shqiptare? Po jetojmë në Shqipëri, jetojmë në Shqipëri. Kështu që do s'do një çik edhe do të rrihemi nga kjo gjë, të paktën. Nipin e puth edhe unë, Ermalo, por nuk e nxjerr në rrjetet sociale. Nipin e puth, nipin në bus. Edhe unë e puth nipin tim në bus. Sa vjeç është? 7 vjeç. Ke menduar ti ndonjëherë se do të paragjykojnë komshinë të lagjës? Pikërisht pra, se unë ashtu e shpreh dashurinë që e dua shumë fort, nuk është se ka ndonjë gjë, po thjesht nuk e bëj të ditur në rrjetet sociale, nuk e nxjerr në rrjetet sociale, sepse e di se funksionon. Po për ta puthur nipin 7 vjeç në bus, mund ta puthësh në faqe, pse në bus? Po ashtu e ndjej, ashtu e bëj edhe unë, e dua shumë fort dhe ashtu e ndjej mënyrën e dashurisë që kam për të, kupton? Pavarësisht se kjo është gjë e gabuar, sepse ai nesër pas nesër, kur të shkoj, ose edhe tani që është në moshën 7 vjeç, ai mund të shkoj ta bëj me dikë tjetër, që është shumë gabim, a kupton? Po që mua nuk e sa më duket. Do ta puthje nipin edhe 15 vjeç në bus?
kur të rritet, do të mendoj. Ideja ime nuk është në kontekstin e humorit, po mendon që edhe nëse ti e bën, ka një moment që pastaj duhet të rriqet njëra nga palët në këtë akt dashurie? Unë nipin nuk e di se sa mund ta kenë dëgjuar njerëzit historinë time kur kam qenë Big Brother, unë nipin e kam autik. Dhe në një farë mënyre dashurinë time që kam për të e shpreh në shumë gjëra, domethënë duke e puthur, duke e përqafuar në format më të ndryshme. Okej, Jori, ti je me fëmijë, me prindër të rjetën përballë këtyre situatave, por diskutimi nuk është vetëm tek fëmia jot. Diskutimi është edhe kur ti shikon përballë fëmijës tënd prind që puthin, po ashtu djalin apo vajzën. A ka qenë ndonjëherë diskutim edhe mes kolegëve, po edhe në mesin e prindërve, deri ku shkojnë këto limite, a ka limite? Sigurisht që ka limite. Limitet i vendos vetë individi. Unë e kam djalin tani tashmë të rritur 14 vjeç dhe është ai i pari që nuk ta lejon këtë lloj gjëje sepse e konsideron veten të rritur dhe ka ato pasiguritë e moshës, ka edhe ato ndjenjat e moshës që prit një çik se mami, tashti unë jam tashmë i rritur dhe duhet put vajza apo, do të thënë, ato idetë e tij. Por, kur ishte i vogël, absolutisht, unë mbaj mend bebe që për të dashur t'i shprej gjithë dashurinë time, kuptohet që e kam bërë atë gest, nuk mund t'a mohoj, sa kur erdhi një moment që ai filloi të shkonte në çerdhe, kishte mësuar vetëm atë gjë dhe i afroi edukatoreve vetëm për t'i puthur në buzë. Derisa ne filluam, u detyruam t'i shpjegonim që jo, do të thënë, e ka bërë mami sepse do shumë, por mami mund ta bëj këtë gjë, askush tjetër. Sepse është e detyrueshme që t'ia shpjegosh fëmijës, sidomos kur reagon në atë formë. Por nuk më ka ndodhur që ta diskutojmë këtë gjë, unë kam prindër vetë dhe nuk më ka ndodhur asnjëherë që me prindërit e mi ta bëj asë të vogël, nuk mbaj mend që ta kemi bërë këtë gjest ose ta kemi bërë me mua këtë gjest. Ja, të gatuj pak, Albatros, është një tjetër rast që po ashtu ndez diskutime shoqëri përballë shoqërive. Ne po flas shqiptarët e krejt shqiptarisë, jena mësuar që edhe kur shohim një fëmijë të bukur, të mirë, pak këbut shko, e të shkojmë ta puthim pa ja marr leje prindrit, e shkojmë ta kafshojmë pak, apo me thënë edhe ndonjë shprehje që ndoshta kur e mendon për herë të dytë nuk na ka hije, ama nëse ti e bën jashtë, besoj ke lëvizur, janë prindrit e fëmijës që direkt reagojnë apo të thonë të paktën më merr leje. Mos ndoshta ne kemi një formë të treguar i dashurie pak të egzagjeruar edhe pak të mirë menduar. Janë dy detaje, në dy shkatë. E para është ne duke dashur që të dukemi si përëndimor të i kalojmë edhe konvencat e asaj që në botën përëndimore është normal. Në botën përëndimore ka raporti me fëmijë të shumë i ndjeshëm, edhe për gjërat më të vogla përfundon në polici, për gjërat më të vogla vjen ajo që quhet social child services, ta merr fëmijën, ta merr të drejtën. Që në Shqipëri dhe shqiptarisë janë konceptu kur, po bota këto i ka të shenjta. Edhe pse është një situatë që ka ndodhur me një shqiptar në Itali, ai është verior, është i tradita ne nga Malësia, prej dhunja malësor, që në disa pjesë të Malësisë son, që kur të linë qënë, do të mashku, ja puthin dhe bilushin, do të të dhe është një tradit. E ka bërë aja të dhe është diskutu dhe njeri ka përfundu në bërë në Itali, sepse është trajtu si abëzim, edhe ajo është dashën të shkojnë në gjyqe, ta spjegojnë që kjo është pjesë e tradita dhe andeje e këndenat, njeri ka qëndu në bërë në dy kurat një vitë. Dhe kjo është pjesë, do të thotë, e disa traditave arkaike që ne i kemi dhe që tash në botën përëndimore me këto ti përfundon në konflikt me shoqërit, konflikt me rrethin në shkollë si fëmi, por edhe me shtetit, sikur që i ka ndodhur këti bashkëpunë vlastit të tonë. Por unë prapë po e themë që në shekullin 21 mendoj se duhet të jemi mrenda konvencave të asaj që është pranueshme edhe të mos jemi snob. Ideja do të thotë që unë kam lexuar disa komente, janë mendje hapur, janë kështu, pra ato dhe puthën, kjo nuk ka të bëjë asgjë me të qenit mendje hapur. Sepse pati shumë reagime, Fiori i përmendi po puthja e Semit me tatin e saj, e përshëndesim dhe respektojmë përqafime nga ekrani, po pati diskutime të mëdha të paktën e Semit me tatin, edhe i Lirit me vajzën e vet. Nuk e di çfarë ndjesish të dhan ty, por thuaj se rrjeti u nda, harrua mallet e shqiptarisë dhe u morëm pse puthja i atë. Nuk e di çfarë ndjesish more ti pastaj.
Muan, thonë drejtën, muan më nuk në qike që ditëshma e si gjë, për unë nuk mendoj që aty ka foul play, së do në anglisht më në qëllimit kësia, gjërat tila ljarë për jasaj, por është thjesht është një loj snobizmi, që nuk mendoj që ka vend është të shrinë tonë. Ishte pak e egzageruar, Mark. Ajo ishte pak e egzageruar, se të marrësh parasysh tani, vajza 25 vjeqë, qëfar është, okej, puthja, e heshim se themi dashuria, mali, emocionet, të gjitha përmblidhen aty brënda, se edhe mua, kërëm ka ardhur babi, kërëm kam shenë atje brënda, ishte një moment që unë kisha një loj emocioni ashtë fort nga mali, nga dashuria që kisha, sa që vetëm e shikoja dhe doja, vetëm që ta puthja, a kupton pavarësi se unë isha me të dashur atje, por që ishte një qike egzageruar se edhe mënyra e të ullurit në prerë, edhe mënyra e të ngriturit pak këmbët e të prekurat e babës, mua mu duk pak e egzageruar, por që... Oke, mirë, Albatros, ndërkohë të ngoj për qafime nga Tirana, nuk po të mbaj gjatë, falimderit që ishe në programe dhe të uroj një vitë mbarë për qafime, falimderit që ishe me mua, tani në aspektin psikologjik, ne kemi shumë të thjesht ndoshta ta gjykojmë nga ana jonë. Ndërko, nga ana e vajzave që u përmëndëm, mund të thonë ashtu e ndjeva dhe ashtu e bëra. Tani, disa gjëra duhet të mbajmë private, disa gjëra private kërë ndajmë e publikun duhet presim dhe këtë histeria apo këtë negativitet, si ta zgjidhim të çështjen e mendimit tim, dëshirës time, po pastaj bëhet e publikut. Okej, është shumë rëndësishme në fillim të theksojmë faktin që nuk mund të ketë një prind që do dëmton të me dashje fëmijën e ti. Kështu që sigurisht që kjo është një formë e shpresë e dashurisë që se cili prind ka zgjedhur për t'ja dhënë fëmijës. Pra është një budallik po më thua që në këtë puthje të mendohet diçka më shumë saj. Absolutisht, ne nuk kemi askush këtu ta gjykojmë ose t'i vëmë një emër se si kjo puthje është dhënë ose çfarë ka patur në mendje ky prind për të treguar në atë moment me atë veprim. Por jemi këtu për të kuptuar se si ndikon tek fëmijët si fillim, pra kur bëhet fjalë për moshën e fëmijërisë, ky lloj veprimi, ky lloj mënyre shprehjes së dashurisë. Pra është shprehje dashurie që duhet ta theksojmë këtë, por nga ana tjetër, po në moshën e fëmijërisë fëmia modelon për të formuar një identitet. Pra nëpërmjet modelimit dhe duke parë prindin që ofron dashuri në këtë formë, mëson që shprehja e afeksionit apo simpatisë ndaj dikujt tjetër që mund të jetë jashtë pjesës familjare, pra jashtë pjesëtarëve të familjes, të shprehet në këtë formë. Që më pas mund të ndihet keq kur të intimidohet në shkollë apo diku tjetër, kur të tentoj ta shpreh dashurinë në këtë formë. Ndoshta edhe me persona të rritur, mbas edhe të rrezikshëm më vonë e tjerë e tjerë. Tani një fëmijë që mësohet nga mami ose babi duke u puthur në buzë si një formë dashurie, mund të tentoj ta shpreh dashurinë në këtë formë. Në formën e tyre familjare ashtu e ka mësuar, ashtu. Ashtu shpreh simpatinë. A mund të tani ky fëmijë edhe kur të rritet ta ketë shumë të nevojshme këtë gjë apo ka një shkëputje të tjera? Këtë do doja të ndalesh. Pra, sepse rastet që tha Fiori janë vajza të rritura, nuk janë më fëmijë dhe vazhdojnë puthën. Atëherë, për të ndalur tek pjesa e vajzave të rritura, duhet kuptojmë dhe faktin që në një moshë të rritur gjithçka që ne veprojmë është zgjedhje më pas. Është zgjedhje duke qenë se unë në klinik, për shembull, nëse më vjen një rast dhe më tregon rastin e babait që është ndier keq kur babai ka puthur në buzë, atëherë unë punoj me ndjesinë edhe me fenomenin që po ndodh aty, çfarë pushteti ka babai etj etj. Kur nëse është zgjedhje e të dy palëve, kur janë të dy individ të rritur, atëherë këtu unë si terapiste në këtë rast flas profesionalisht dhe jo me mendim personal, nuk mund të ndërhyj dhe nuk mund të komentoj kur të dy personat janë rehat me këtë veprim. Në rastin e stadeve do doja të ndalesha. Tani kur dy persona janë rehat, duhet ta vrasin mendjen përpara atin e Fiori të Joridës apo Termalit? Jo, nuk do të avrasin mëndje, sepse janë rehat me veprimin e tyre dhe përsa kohë ne punoj me emocionin që a i përjeton në atë moment dhe jo me faktin si unë si e njida personalisht e perceptoj atë moment nga jashtë dhe nga ekran. Tani, a mundet ne si shoqëri ta mirë pranojmë të fakt nëse dy njërës janë rehat të duke janë rehat me njëri tjetër. Se ne jemi jo rehat kur dy njërës janë rehat? Po sepse bie në kundërshtim me vlerat tona personale më pas, por si terapiste do i vlerësoj këto raste bazuar në vlerat e tyre personale. Kështu që dhe në rastin e fëmijëve, do doja të ndalesha që fëmija nuk di të thot jo në një moment të caktuar, sepse në atë periudhë fëmijërie po i mësohet edhe ky kufi, vendosja e kësaj barriere apo këtij kufi. Buza dhe goja janë kufin personal të trupit tonë, kështu që normalisht që duke i ofruar fëmijës puthje në buzë ose në gojë, pa dashje, në formë inocente, pra të pafajshme, po i tregojmë që këto kufin janë të hapur për personat të tjerë, dhe mbi të gjitha atë formon frikën e të thënit jo, më vonë, për të vendosur kufin dhe barjera për trupin e ti. Jo gjithmonë, pra jo nuk mund të themi eksaktësisht që do të ndodhë kjo, por është mundësia për të ndodhë kjo. A i mendon një print të ojori në momentin që
fëmia mësot duke u puthur me prindrit, këtë gjën pastaj mund ta bëj me njerëz të tjerë në ambientin të shkollës, me njerëz të tjerë të dashur. Ka disa pikpyetje që mund ta shqetësojë një prind dhe atë kanë shqetësuar edhe ty këto afrimitete që mund të jenë pastaj ndikuese tek raportet e tyre? Absolutisht po, çdo ditë bëhet një leksion me fëmin tim, që nuk duhet lejosh asnjë të rritur të afrohet, të preki, në momentin që të afrohet dhe tenton të preki ose të ofrojë diçka, ik, largohu, ose bërtit, ose kërkon ndihmë, absolutisht, sepse është vit i parë që ne e lëmë djalin shkoj vetëm në shkollë dhe to frikrat janë të përditshme, të pa imagjinueshme, më beso. Dhe çdo ditë është kujdes rrugën, mos lejo njëri të afrohet, mos lejo njëri të preki, as dorën, jo më pjesë intime të trupit, nuk bëhet fjalë. Dhe është normali që është detyra e prindit që t'ia mësoj fëmisë këtë gjë, pa çka se mund ta kemi mësuar me puthje, sepse mundohemi t'i japim shumë dashuri. Kjo është e gjitha, që dashuri nga ne ta marri pa kufi. Por, tek të tjerët, absolutisht që është detyra jonë që t'ia shpjegojmë që, shiko, unë t'a japë të dashurim, po jo dikush tjetër mund të t'a japi, apo duhet të t'a japi. Kështu që mësohu të thuash jo, edhe të bërtasësh, edhe të vraposh, edhe të ikësh, edhe të kërkosh ndihmë. Tani, kur këto momente dashurie shumë personale reflektohen në ekran, edhe njerëzit i shohin dhe trondintet komentojnë, si shikon, është thjesht një dëshirë për të komentuar dhe për të shar ose për krahur dy njerëz që puthen në buzë, apo në fakt shoqëria shqiptare thua që nuk është gati për këto puthje mes një prindi dhe një fëmije? Jo, unë, duke qënë se me fëmin tim e kam bërë këtë gjë, unë mendoj që shoqëria shqiptare është në bazë të individit, nuk ka lidhje me shoqërinë. Dhe nuk mendoj, unë mendoj që njerëzit duan të bëhen protagonistë dhe duan të komentojnë dhe duan të vjellin apo të shajnë apo nuk e di se çfarë, të japin ndjesitë e tyre, por absolutisht, kjo është një lloj ndjesie që mua nuk më bën përshtypje fare, qofse ata puthen, sepse unë mendoj që i jep shumë dashuri dhe këtu mbyllet. Do më vinte çudi nëse një prind tjetër mund të puthe një fëmijë tjetër. Këtu okay, pritse ndalemi, por jo prindi me fëmijën, siç e tha edhe psikologja që absolutisht. Do duhet të mësoj pak limitet sepse më dole Jori tek tema që ne gjithmonë shohim një bep, ata ta kafshoj një cik, ta kat një cik, ta pusht një cik, ta bëj një cik. Jo, unë këtu i kam ato limite, që t'jem e sinqert i kam. Të fëmijët e tjerë... Që na ka ndodhur të gjithë për i të vërtetës. Absolutisht, që të fëmijët e tjerë... Të tjerë, ata do shta një përqafim, sepse a i fëmija vjen vetë, ose prindi e shtyn që përqafoj e zyshën, unë duke qënë se punoj me fëmijët, përqafoj e zyshën dhe i kam fëmijët rreth rrotull që më përqafojnë, por deri aty. Dhe me thënë, unë e di ku e kam kufirin tim, sepse mendoj, duke qënë prind vetë, mendoj që atë lloj kufiri duan që dhe të tjerët të respektojnë dhe fëmis tim. Kështu që këtu jemi, dua të jap dashuri, dua të më falin dashuri, dua që edhe djali im të rritet me shumë dashuri rreth të tjerëve, por që me disa limite që vërtet duan. Duhet të ndryshojmë pak, Fiori, Albatrosi dha rastin e një shqiptare në Itali që përfundoi në burg, qelloi, preki organi gjenital, po edhe këto organe gjenitale preket e tyre her pas here ndonjëherë dëgjon historira tipike shqiptare që çuditsin, po duken shumë normale për kategoritë ndryshme njerëzish. Këtu ndoshta do duhet të rregullohemi pak me sjelljet tona? Mendoj që këto janë traditat tona. Mendoj, unë të paktën, nuk e di për zonjën edhe për vajzën tjetër në fjalë. Janë tradita tona edhe si çdo qytet që ka traditat e veta. Është njësoj si të thuash se ç'është një qytet. A merr ti leje për të puthur fëmijën e tjetrit apo nëse të vjen në puth edhe e shtryl fare? Këtu doja të dilja. Unë duke qenë se e kam shumë bezdishet ma preki nipit. Se një nip kam. E kam shumë bezdi, gjithmonë edhe unë me limite si zonja, nuk e puthe për qafoj, po kam një gjë që i mbaj herët e dora, gjithmonë. Kaq. Këtë gjë dua edhe nga njerëzit e tjerë. Po pse mos ta puthun gocën e ermarit? Po që ka yll, po kjo ua sa ngjan mamit, ua sa ngjan babit, unë jam rritur me babin tënd. Ne her pas here justifikojmë veprimet tona. Eksakt, në fakt nëse do ndalshim deri në këtë pikë, por pas do ishte një diskutim më i gjerë se të gjithë duhet t'i marrim leje fëmijës në radhë të parë, mund të puth, në momentin që mund të përgjigjet, nuk flasim në rastin e foshnjeve, dhe sigurisht mendon që një fëmijë mund të përgjigjet a nëse do apo jo të ta puthë. Po sepse shohim shumë raste që fëmia largohet, nuk dëshiron të puth dhe jemi ne ata që me forcë afrojmë dhe puthim. Pra, nuk po respektojmë limitet dhe kufin personal dhe po i treg dhe në sekondat e para po të vëmëre një fëmijë në rast të tillë, shikimi i parë
që i fëmijës shkon është tek prindi. Pra apo më mbron, dhe nëse prindi në atë moment nuk e mbron, fëmija e merr si një sjellje normale. Pra unë mund të lejoj dikë tjetër të tentoj me forcë të më prek, të më puth dhe unë nuk kam çfarë të bëj. Pra nuk më mbron askush. Ajo tjetër, një pikë tjetër që do doja të ndalesha është që çdo stadi normal duhet të ketë një fillim dhe një fund. Ne dimë që dhe stadi i gjithdhënies ka një fillim dhe një fund, dhe stadi kur ne lajm fëmijën në një moshë të caktuar ne stopojmë së lari fëmijën tonë, pra edhe pse jemi prindi atij fëmije, edhe së veshuri fëmijën tonë, ne stopojmë në një moment kur fëmija na refuzon. Mund të thotë që vishëm vet ose lahem vet, pra edhe puthja në buzë, nëse jemi prindi i cili ka zgjedhur këtë lloj forme për t'i dhënë dashurinë fëmijës, që nuk kemi askush për ta gjykuar, thjesht jemi këtu për ta informuar si mund të ndikojë tek fëmija, atëherë le të përfundoj ky stad në një moment caktuar. Pra, le të vi një moment siç Jori tha që të fillojnë prindrit më pas të stopojnë këtë lloj veprimi dhe të fillojnë ta mësojnë që këtu duhet të ketë limite, këtu duhet të vendos kufin sepse trupi i tij nuk është territor. Ka një moshë kur do të ishte ulës të stopoheshin këto veprime? Kur njëra nga palët nuk do ndihet rehat. Si nëse nuk ndihet më rehat prindi apo fëmia, pra siç është mosha e veshjes së fëmijës, ne nuk stopojmë të gjithë në të njëjtën moshë apo në të njëjtën periudhë, por kur e kuptojmë që fëmia ka mësuar të vishet vetë dhe ka arritur ta zotëroj këtë zakon, atëherë ne stopojmë. A mund të lëndohet njëra nga palët kur pala tjetër nuk do, po pse o babë mund të kam pushtër jetën dhe vajtje puthi edhe në moshën që pam në ekran edhe ndodhja i fenomeni. Mund të ketë lëndime me spalja kur njëra palë nuk do më të asgjasi këta akt, vlerësimi, simpatia, adhurimi. Exakt, kjo është një pyetje shumë e bukur, në fakt mund të ketë, por kjo është në varësi pasaj të individit, në mënyrën se si t'ia shpjegon, është njësoj siç mund të ketë trauma dhe stopimi i gjithdhënies. Por nëse ne zgjedhim formën e dur për ta bërë këtë, ngadalë, jo një stopim direkte, jo një stopim brenda ditës, një stopim i ngadalë, duke shpjeguar, në mënyrë që asnjëherë të mos ketë trauma. Çdo gjë e re që vjen në moment të caktuar, pa gradualisht, jo gradualisht dhe pa komunikim, është traumë. Ka ndonjëherë një luftë mes brezave, ajde shpjegoja nënave, gjysheve, të lutem, mbaj distancë, të lutem, mos e puth, mos e kafsho, as fëmijën e botës, ka gjithmonë përplasje? Absolutisht, prit e mi mundohen që anteos të japin shumë dashuri dhe sidomos mami që i thotë, se nëna të ka rritur, ose do nëna, ose do njëri, ose të do njëri, ti afro nënës, po so afro njëzve tjerë, po jo nënës, dhe ai është në moshën e adoleshencës, është në botën e tij dhe unë mundohem. Jo, nuk vetëm rastin personal, po besoj edhe në teatr i ke parë raste kur gjyshet i shoqërojnë fëmijët të sjellin që kanë të lidhje ndonjëherë toksike, mund na duket ne, po për gjyshrit është më normale. Absolutisht dhe mundohem, të pak unë mundohem që të bëj një kështu terapi prindërve të mi që shikoj se ai ka moshën e vetë adoleshencës edhe unë filloj dhe stopohem, kuptohet, përballë dëshirave dhe çmendurive të anëve. Do ketë gjithmonë një ndek thua mes brezave, mes gjyshërve ju dhe fëmijëve. Absolutisht. Është pak e vështirë për ta gjetur Jori gjuhën? Shiko, sa do koha avancon ato. Është e vështirë. Edhe unë gjithmonë flas me mamin tim i them, ashtu siç ti ke stopuar së përqafuari mua, do me thënë gjatë gjithë kohës, sepse të ashti dashuria është transmituar të fëmija im, ashtu dhe aji ka nevoj për kohën e vetë, për apsirën e vetë, kështu që të lutem lejoje këtë gjë, sepse është, si keni mësuar këtë fëmijë pa edukatë. Do me thënë, nuk është qështje më edukate. Diskutimi këtë drejtë. I përhershëm. Si keni mësuar kështu? Si keni mësuar këtë fëmijë pa edukatë, ja, vjen nëna nuk i flet, nuk e përqafon. Mami, them, shiko, se është mosha, të me thënë, do kaloj dhe kjo, do kthehet të këty, por lëre të kthehet vetë. Unë gjithmonë kam një gjë që diskutoj me mamin, sepse një pim rri vetëm të shpia të këmua. Edhe kur vjen fundjava, gjithmonë, duke qënë se motra me kunatin punojnë, e marri në fundjavë. Ai nuk do t'ike, edhe i thot, jo, mos më meri, thot, mami, se ti më le të flej vetëm në dhomë, unë flej me nënën këtu. Dhe gjithmonë, unë diskutoj me ti mamoj, i thot, mos e mëso këshu. Po. Mos e mëso këshu. Në fakt, dhe kjo e shtrimit të përbashkët është një tjetër diskutim, pastaj që me një tjetër temë. Mos e mëso, sepse ai po mësua këshu, edhe kur të shkoj në një moshë më të rritur, ai do vazhdoj të flej akoma me ty. Që më mirë t'ik në shtëpi dhe të mësoj pjesën që ai është në një moshë tani që fillon të mësoj gjërat avash-avash gradualisht, si të flej vetëm, si të mësoj vetëm, si të vishet. Tani, në këto programet reality që ti ke provuar në lëkurën tënde, diskutimet, komentet, përkrajen apo dhe ofezat, është e vështirë ta ruash veten, pra nëse ti e mësu me puth babën edhe aty do e puthësh, apo do duhet që njerëzit për shkak të këti mentaliteti do duhet ta ruajnë? Pra, a mund ta kishte bërë më ndryshe se jemi në rasin e fjalë apo ti në rasin e fjalë kur the dhe unë doja me puth babën, por thjesht e përqafova edhe kaq.
Ka disa filtra që edhe në programet reality duhen në ruajtur, apo? Po, sigurisht, sepse njerëzit varet se sa njerëz bën ti për vete. Ke nga ato që të mbrojnë, ke edhe nga ato që të masakrojnë. Unë, duke qënë se isha ere në televizion, atë periudhë, dhe nuk dija, do më thënë, se si mund të ngjante nga jashtë, sigurisht që u të roqa, edhe pse unë e kam puthur pak këtu babi, nga të gjyra madhe, se më kishtë dhe marrë shumë mali atere, u stepa, kuptonë, se thoja, si mund ngjaj nga jashtë. Unë edhe kur kam qënë në mardhënja atje brënda, unë gjithmonë nuk e se kisha rria edhe puthja gjithë kohës partnerin. Sepse gjithmonë ke menduar këtë diskutimi si do dukem nga jashtë? Po kjo si do dukem nga jashtë. Gjithmonë e ka menduar këtë pjesën. Por tani na është rejgju lukura, nukëse kemi dhe shumë probleme. A i principën a shikon tani dhe thot ju të katër turk t'ju visë, unë du me e puth gocën e ta puth gjithmonë. Duhet mërziten nga këtë diskutime, apo duhet kuptoj që vjen një moment që të lutem, mos e bëjmë. Jo, absolutisht, është, si që e theksova, shprehje dashuris, është zgjedhje, se si e shpreh dashurin, është tjeshtë rëndësishme që fëmija në fund të kuptoj në mosh pak më të vonë, kur duhet të shkoj në shkollë, që mos të bëjk të me persona jashtë familjes, dhe mbi të gjitha të kuptoj kufin të personal të trupit të ti. Vetëm kjo është shumë rëndësishme, më pas kjo është zgjedhje, dhe ne nuk themi në asnjë moment që kjo duhet apo kjo nuk duhet. Në momentin që të dy janë të rritur më pas, edhe prindi, por edhe fëmija, si në rastet që ju përmendët, atëherë është zgjedhje personale se si e shpreh dashurin. Starojmë edhe një gjë, se për prindrin si 5, si 20, si 50, jepo prapi vogël. Po, por nëse fëmija, nëse rastit e të rritur do të thoshte jo, se nuk do ndje rehat fëmija, do ja shprehte këtë gjë prindit. Kurse kur të dy janë rehat dhe kanë bërë këtë, unë mendoj që realisht kanë zgjedhur të kenë këtë raportin. Po, dhe duhet që prindrit shqiptar, ndoshta në institucionet për katëse, ato arsimore, ato tuajat psikologike, do duhet të vjen më shumë në lëvizje, se albatrosi tha me të drejtë, po ne kemi dëgjuar rase pafund, që edhe në vendet fqinje, gjithmonë janë institucionet që ndërhyjnë për të marrë kujdestarin, ndërhyjnë për të regulluar balancat, mos do duhet prindi shqiptar të mos ta ndjejë veten 100% të zotin e fëmijës, por të mendohet që ndoshta te dera mund të vijë një institucion i cili kujdeset për fëmijët? Jo, në rastin e asaj që ju përmendë që unë nuk u ndala në fakt që është prekja në organet gjinitale, kjo është një traumë edhe në Shqipëri, pavarësisht që ne kemi pjesë të kulturës, shumë raste kanë traumat fëmijërisë në këtë pikë. Pra që janë prekur pa dëshirën e tyre nga tezja, gjëgjaj, daja, se konceptohet krenari, diskutim, në form dashurie, ose dhe shaka. Dashurie, shakaje. Dhe shaka, dhe nuk është ndjerë mirë, dhe në moshë të rritur e kanë shprehur që mbaj mend një pjesë të fëmijërisë time që më është bërë kjo, por nuk kam gjetur mbështetje. Në këtë rast, duke qenë se ne është pjesë e kulturës tonë dhe e pranojmë këtë fakt, duhet të jetë prindja që duhet të reagojë dhe të kërkojë të stopojë personin tjetër në këtë pikë. Kushdo qoftë ai, edhe një person që e do shumë fëmijën që është i afër dhe i familjes, në prekjen organe gjinitale shumë. Këto besoj jemi në një mendje që janë absolutisht. Po nuk mendoj që policia ka ndërhyrë në momentin që ka parë një prind duke puthur një fëmijën e vet në buzë. Jo, në këtë rast ka ndërhyrë kur ka patur dhunë ose janë rrahur ose, domethënë, ka patur dhunë fizike ose psikologjike se sa për të mos e parë prindi shqiptar pse s'dua të duket shumë e vrasht pronë, po që në momentin që ka gabime, mund të takoj dhe një psikologe, mund të takoj dhe një sociologe, mund të takoj dhe autoritetet për katëse, të mos e shoj fëmijën është imi dhe bëj që të dua, apo e mrek që të dua. Nuk ka shanse, dhe fëmijët sot nuk të lejojnë këtë gjë. Oke, po, kam edhe qështja e ndryshimit të prezat e teknologjisë. Shë që kam fillon fjale parë, shkam të drejtat e mija. Në fakt, po, Jori, qëfarë dhe, kam të drejtat e mija. Ju falenderoj shumë, u knaqja, falenderit që ndatë në time tuaja dhe mesajët rëndësishme për publikun. Tani, me që e nisë, do të mbyllim emisionin me një partner për ty. Ne më një emision tjetër dhe së nuk e zhjithin dëshë. Jo, apo e lëm e kaqë. E lëm të hapur, do shta në një moment tjetër. Kemi pak publicitet dhe rikëthejemi drejt për drejt në ABC e pas ditës.